Shënohet skandali i radhës në kufirin me Greqinë. Autoritetet greke të kapshticës kanë futur në listën e zezë të personave të padëshiruar lyqtarët e Korçës që kanë dënuar kreun në Omonjas për qarkun Naum Disho për dhunimin e varreve të Boboshticës. E para që është kthyer mbrapsht në kufi ka qenë kryetaria e gjykatës së apelit të Korçës Entela Prifti. Para një muaji ajo ka vulosur pasaportën në doganën shqiptare, por është penguar nga grekët së bashku me të shoqin. Me të njëjtin refuzim, Prifti është përballur edhe para dy javësh në kapshticë. Edhe gjyqtarja tjetër e apelit, pjesë e trupit gjykues së Dishos, Brunilda Malo, pohon se nuk është lejuar të kalojë kufirin. Ditën e hënë edhe gjyqtarja e faktit Afrodita Maho është ndaluar nga autoritetet greke në doganë. Kontrollorët kanë penguar edhe bashkëshortin e saj dhe dy vajzat, të cilat disponojnë pasaportë amerikane për shkak se kanë lindur atje. Maho e dënoi Dishon me një vit burg. Edhe gjyqtarët e apelit Prifti dhe Malo e lanë në fuqi këtë vendim, ndryshe nga antari tjetër i treshës gjykuese Stavri Kallço. Ky fundit u shpreh kundër dënimit të Dishos dhe burime zyrtare të policisë kufitare në Korçë, bëjnë me dije se ai është i vetmi që nuk është penguar nga grekët. Për tre gjyqtarët mësohet se në regjistrin e shërbimit të policisë greke është shënuar se janë persona të padëshirueshëm për shtetin grek, si dhe të rrezikshëm për rendin e sigurinë e vendit. Edhe për prokuroret e çështjes Irena Çunoti dhe Roza Qiriasi, dyshohet se është marrë njëjti vendim, por asnjëra prej tyre nuk ka tentuar të udhëtojë gjatë kësaj kohe drejt Greqisë. Pas këtij skandali, Ministria e Jashtme shqiptare njofton se po mbledh të gjithë informacionin zyrtar dhe pas një përgjigjeje nga ambasada greke, do të dalë me një qëndrim zyrtare publik. Ndërkohë Partia për Drejtësi, Integrim e Unitet ka shprehur indignatën duke cilësuar këtë veprim të palës greke, hakmarrje të ulët ndaj drejtësisë shqiptare.